Kam dhimi, jam kupton. Po këtu njerëzit lozin me fatkecinë e tjetrit. Tu e bën veten tamam aktor serial turk. Çfarë bën më çfarë? Çfarë bën? A si se më? Si është se? A do i zhurmë këto? Zhurmë po unë me. E marru zhurmën. Situatën e zhurmës në dorë. 24 ore e marë. Nuk du të qëndërve me një, me zhurmë. Se zhurmë të bami tilë. Ama fakte, detajet kërësore, po, se janë detajet që këtu jepen mesaj diku tjetër. Mu ka fit tjetit nuk i zetë. E sidomos kur është i smurë, unë nuk e harroj se më ka shërby baba. Mu, më ka shërby. Edhe dje më ka shërby. E jo ma një lojtar këtu prënda që kërkon parit sfiden. Nuk merët sfida me zhurmë. Edhe mu merdi më këtë që nuk reagoj asni më prezent. Ti mos prit nga kërkush, po pas e ti e shumë i zgjut për të reagu vetë. Kështu që mos prit ti me reagu, e. Ti s'do t'vi keq fare nga kërkush. Jo, unë nuk të ndërhyj, sepse unë e di që ti e i zoti për t'i dalë balë dhe i artikulum për t'falë. Nuk e kam në drejtimin tënë. Jo, edhe për mu se edhe unë nuk reagova. Në që ose unë do reagoja, dhe më thënë, do më fliste di qka që unë do është ase duroja dhe e di që ti i del balë vetë, nuk ke nevojtë. Po normal. Qa tutit më simi zoti për vete, për kejnë do t'i e mund? Pa, të po themë. Pa, ma vetëm se buka është arnitë. Jo, të me tjertë mos u mërzit fare ti që s'kanë reagu. Se ne se do të ndodhe, ore e tia, kuptën tja që janë të lujtë me fatkesin që m'ka nodhë mu. Mua, po si kur ti nodhë i dikuj tjetër, unë se poja te veprim, se se kam atë shpirë. Për të bënë qëndët vëmëndjes me të gërthit, me të bërtit, me të me ha, hi, hu, ha, hi, hu, ha. Ja, duen detaje këtu. Kap detaje që duen. Dhe kur artikulon detaje të ti përparan prajnë, pas taj vazhden, ua, e bon i këte, e bon i këte. Nuk du qëndër vëmëndje unë, gjatë javës, asë më prajnë. Unë du të flasë të vërtetën. Se njëri u ka shpirë në vijgjit. A, po, isha i smu, që natën e parë, nuk jam shtrim duket. Që kam ardhë nga spitali. Kam qenë aktiv, ja, e do t'jem deri ditën që të mlej fryma. Tu lujt, tu qesh, gjitha, po jo, drejt që hangë prush me fatkesin e tjetrit. Ani se dojë një gjemë prajmë. Se në ditën e prajmi dojnë vëmenjë njërëzit. Unë zutë ja vëmenjë, këtu më vini na. Po unë detajt nuk i anashkalojnë.